Kontrolle e Blic janë zhvilluar nga policia e Shkodrës në plazhin e Velipojes me qëllim arrestimin e dy vëllezërve Froku të dyshuar për vrasjen e dy fisht të Ersildi Shmit dhe kunatit të tjerë Sid Hoxhës. Nga ky kontroll, uniformat blu nuk arritën të vënë në pranga dy vëllezërit Etmir dhe Gzim Froku, që dyshon si autor të vrasjes mbrëmjen e 19 gushtit. Efektivët e policisë mësohet se kishin marrë një informacion se dy vëllezërit ndolleshin në një banesë në plazhin e Velipojes dhe janë mobilizuar për kyr arrestimin e tyre, por pas kontrolleve ka rezultuar se asnjë prej vëllezërve nuk ndollej në vendin ku policia kishte siguruar informacionin paraprak. Në këtë operacion u angazhuan forca të shumta të policisë dhe ato të ndërhyrjes së shpejtë që kryen rrethimin e zonës duke kryer kontrollin e imtësishëm të banesës dhe territorit përreth, por pa arritur të bien në gjurmët e dy vëllezërve. Është e paqartë nëse këta të fundit nuk kanë qenë fare aty apo janë larguar përpara se policia të mbërrinte në zonë. Pavarësisht kësaj, uniformat blu të Shkodrës do të vijojnë të jenë të angazhuara për të bërë të mundur arrestimin e vëllezërve Froku, bën me dije burime policore. Pas ngjarjes së rënd, u dha një sinjal se dy vëllezërit mund të vendorëzoheshin në polici pas negociatave dhe të familjarëve të tyre, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur deri më tani dhe këta të fundit vijojnë të jenë në arrati. Mbrëmjen e 19 gushtit, 33 vjeçari Ishmi dhe kunati i tij 22 vjeçar Hoxha shkuan në Velipoj duke u konfliktuar me vëllezërit Froku pronar të një hoteli atje. Burimi ishte një sherrin ndodhur më parë dhe konflikti mbrëmjen e 19 gushtit denigroi në dhunë fizike dhe deri në përdorimin e armës, teksa vëllezërit Froku dyshohet se qelluan ndaj dy të rinjve duke lënë fillimisht të plagosur e më pas gjetën vdekje në spitalin rajonal të Shkodrës. Për këtë ngjarje policia ka arrestuar një kamarier shtetësin Zyber Zagradi, që mbeti i plagosur, si dhe Mario Palin, të cilët janë lënë në masën e sigurisë së arrestit me burg pa afat nga gjykata. Të dy këta shtetas kanë deklaruar se nuk e din si ka ndodhur konflikti, sepse kanë shkuar me vonesë në vendngjarje dhe se kanë parë duke qelluar me armë zjarri njëri nga vëllezërit Froku. Policia po i vijon hetimet për zbardhjen e plot të kësaj ngjarje të rëndë që tronditi kryeqendrën e Veriut, ndërsa vijon puna për gjetjen dhe arrestimin e dy vëllezërve tashmë të shpallur në kërkim.